Në zbatim të vendimit Asamblejës Kombëtare dhe me porosit veçantë kryetarit partisë Edi Ramës, grupi sekretarëve të zgjedhur nga Asambleja kam përgatitur dhe tashmë mbas disa javësh konsultim, jemi këtu në këtë takim zgjeruar të Asamblejës Socialiste të Fierit për të prezantuar një pjesë të platformës të energjizimit Partisë Socialiste. Një platformë e cila është ndërtuar mbas të shumë opinioneve që kanë dhënë socialistët e vjetër dhe të rinj, gjenerata tëra kontributorësh në struktura tona, për të rifreskuar, rienergjizuar dhe për të dhënë kuptim punës sonë nga kjo periudhë deri në garën e ardhshme të fitores vitit 2025. Partia Socialiste vjen në këtë përpjekje të saj tre mbas shumë fitoresh në ndretimin e Edi Ramës. Në 9 garat zhvilluara, 8 ne i kemi fituar. Por kjo nuk mjafton për të ngelur aty. Ne gjithmonë në ADN-n ton kemi forcimin e punës për të krijuar struktura të reja, për të krijuar energji të reja brenda strukturave tona, për të përshtatur më mirë momentit, për të përshtatur më mirë opinionit qytetarëve dhe për të bërë atë çfarë ne kemi qëllimin ton kryesor, për të shqibryer për të shërbyer Shqipërisë dhe shqiptarëve në më të mirën e mundshme. Platforma jonë është ndërtuar në 7 shtylla kryesore. Dhe e para padyshim qëndron te riorganizimi dhe rienergjizimi i strukturës sonë organizative. Partia Socialiste e Shqipërisë, si asnjë parti tjetër në fakt politike në vend, ka e strukturë të mirë organizuar, të mirë shtrirë në çdo sokak të Shqipërisë. Në çdo fshat apo lagje qyteti i gjen 10 veta. 15 veta, 20 veta, që thonë ne jemi Partia Socialiste. Kemi një strukturë bazë që është organizata e partisë. Dhe ne nuk duam fare të ndryshojmë të strukturë. Pra strukturën tonë klasike, organizatën bazë, këshillat zonal dhe Asamblejë Socialiste të Bashkive, ne nuk duam të ndryshojmë. Po pa dyshim, këto vite na kanë dëshmuar edhe kjo periudhë të cila nga fitorja në përfitore ne përshkojmë si Partia Socialiste, na kanë treguar se ne duhet i kthehemi gjithmonë qelizës bazë. Si një mjek i mirë, ne duhet punojmë fort me qelizën e Partisë Socialiste. Ta rigjenerojmë ata, të kuptojmë se çfarë problematika është ka qeliza jonë, organizata jonë bazë. Të punojmë me organizatën, pasi mendojmë fort se duke punuar me organizatën, duke punuar me qelizën bazë, ne përmirësojmë të gjithë strukturën tonë organizative. Na duhet që struktura jo në bazë, që Liza, tjetë shumë të ebër në zbatim të statutit, me detyrat e saj funksionale, njojë më mirë terenin, të përvajsoj më mirë komunitetin, të njojë më mirë situatën elektoralet Partisë Socialiste, dhe fund fare, tjetë përqusja më e mirë e probleme dhe shqetsimeve, që komuniteti që organizata jo në përvajson, të jetë për cjelëse për strukturat më të larta të partisë, e po ashtu të strukturat tonë qeverisë. Prandaj mendojmë se ka ardhur koha që të bëjmë një punë titanike për t'ia kthyer detyrat funksionale organizatës sonë bazë. Prandaj propozojmë, dhe këto do t'ia propozojmë Kongresit, që të fillojmë një punë të madhe duke angazhuar të gjithë, që nga ata që kanë detyrë funksionale, pra kryetarët e organizatave, anëtarët e këshillave zonal, kryetarët e këshillit zonal, kryetarët e partisë, por mbi të gjitha, duke aktivizuar dhe anëtarët e Asamblesë Kombëtare, të cilët mendojmë të ndajmë në një numër proporcional 10-15 organizatash, duke u kërkuar të gjitha atyre që të shkojnë edhe të rinë aty bashkë me strukturat e partisë për të kuptuar qëllimin e organizatës, ristrukturimin e organizatës, dhe për herë të parë duam të propozojmë Kongresit Partisë Socialiste që kjo punë tjetë monitoruar, e vlerësuar, dhe natyrisht titullarët apo anëtarët e asamblesë që shkojnë marrin pjesë në për këto organizata, të jenë dhe ata të monitoruar në punën e tyre, të vlerësuar. Sekretari i digitalizimit pranë Partisë Socialiste ka ndërtuar dhe një platformë, cilën ne kemi tashmë aktive, në cilën do monitorohet çdo veprim i gjithë hierarkisë së partisë për të pasur pastaj një analizë në asamble, më pastaj në kongres, ku ata që nuk zbatojnë këto detyra, padyshim mos jenë më pjesë e këtyre forumeve. Si do ta përmirësojmë strukturën? Padyshim me atë çfarë ne kemi gjithmonë në ADN-n e kësaj partie. Pra punën me antarësime të reja, me frymë të reja, me punësimet, me prurje të reja në organizatën bazë të partisë. Dhe për këtë në shtyllën tonë të dytë në antarësimet e reja,
Kemi menduar që ta ndërtojmë duke krijuar mundësin, me tre mundësi të reja pra antarësimesh. Ne në fakt që kur jemi krijuar si parti 32 vjet më parë, e nësa vite shumë për nesh, po dhe trind, ka në këto parti, gjithmonë kemi kërkuar antarësime të reja. Nuk mjafton, nuk mjafton për fushatat në dhaja antarësimet, shtojmë numrat, për aman qovë se punojmë me qelizën, qovë se te qeliza kërkojmë që të shtojmë element të rinjë, që përmbushin ato të shfarë kërkuam, pra të paktën të kemi 4 antarë të rinjë në çdo organizatë socialiste, ku tjetë një grua, një iri dhe 2 të tjere tjenë faktor të teritorit, ne ja dalim. 3 grupime të reja kemi kërkuar ndërtojmë në çdo antarësim të rinjë. E para duhet i kthehemi familje socialiste. Socialist 30 vjetër, familje socialiste, cilët kanë qënë në vite votus tanë, mbështetësit tanë, po ne shumë pak po i drejtojemi atyre. Kërkojnë gjithmonë të rinjë, por na duhet i kthehemi familjes bazë, familje socialiste. Grupimi dytë që kërkojmë të punojmë, dhe duhet të punojmë pa tjetër, janë faktorët e teritorit. Ata cilët realisht kanë një mbështetje, kanë një reputacion në zonë, pra një biznesmen që ka 30-40 punëtor, një mësuse mirë, një infermierë mirë, një njeri me reputacion, një njeri që ka ndikim në teritor. Ne duhet të shkojmë, të trokasim, të kërkojmë të jenë pjesë e strukturës sonë. Po ashtu, 12 vjetë qeverisje, ka shumë vjetë në pushtetin lokal. Ne kemi plot 33, të cilat janë evidentuar si element pozitiv, por që i takojnë ati komuniteti, ati fshate, apo atësaj lagjët qytetit. Ne duhet të shkojmë dhe të ja kërkojmë edhe atyre, të jenë pjesë e familjes sonë të madhe. Pse jo të bëjnë antarë të Partisë Socialistë? Prandaj duke gjikuar në këto fasha, ne mendojmë se 4 antarë të rinjë për çdo organizatë është më se e mjaftueshme. Duke kërkuar në gjithë të aksion të kemi në 5.000 organizatat një numër të konsiderueshëm, antarësime të reja, por jo antarësime për fushat, antarësime për të përmirësuar gjithmonë qelizën bazë të funksionimit strukturës sonë. E treta ku kërkojmë të punojmë fort, janë forumet tona të hapura, të kemi mundësi që institucionet tona partijake, qofë këshillat zonal, këshillat e bashkisë, por dhe asambleat kombëtare, të transformohen forumet hapura, ku të kemi të paktën për çdo asamble socialiste bashkie, 3-5 komisione apo komunitete, në cilat tjenë të hapura për diskutuar me intelektualet e zonës, me njerës që kanë reputacion, me njerës që ne hapim vlerësim për punën dhe për detyra tona. Nuk është e udhës që ne kur bëjmë fushat dhe ne kemi qënë, sa erë që kontaktojmë me mjek, me infermier, me biznes, me komunitete, ata janë pjesë e fushatave tonë, po pse me atyre në mos ju marim e ndimin edhe gjatë periudës jo fushatore. Si ka mundësi që një asamblej qyteti nuk bënd të paktën 3-4 takime me këto profile, për të marrë atyre mendim, për të marrë atyre vlerësim se si ne qeverisim në profilin e fushës tyre, për të marrë atyre një mendim se si drejton drejtori jonë përkatës apo institucioni jonë përkatës në teritor, dhe pa dyshim për të kuptuar dhe për të parë të këto forumet hapura, njerës të rinjë, element të rinjë, cire duhen dhe mbështesin e diramën partijin socialiste, dhe gjithat qëfar po bëjmë ne për të ecur për para dhe për të shkuar në një nivel tjetër për vajsimi. I katra ajo që duan bëjmë është profesionalizmi strukturën tonë partijak. Ne tani nuk, mbas 32 vjetësh eksperiencë, e kuptojnë që periudat zgjedhore na vinë shumë shpesh. Pra ne nuk mund të organizojmë struktura tona vetëm për zgjedhje. Na duhet fort të punojmë për të krijuar grupe profesionistësh në parti. Siç kemi krijuar tani sekretarët ekzekutiv, të cilët mbajnë historinë e partisë. Por kështu na duhet të bëjmë edhe grupime tjera, për të përgatitur në periudën jo zgjedhore, strukturën e partisë që kur të vinë periudha zgjedhore, jo vetëm të jemi aktiv gjatë gjithë kohës, por dhe të prodhojmë efikasitet elektoral dhe natyrisht të kemi njerëz të përgatitur për pjesën e marrëdhënieve publike, për pjesën e rrjeteve sociale, për ato çfarë duhet bëjmë parti dhe natyrisht për të qenë aty të gatshëm për të dhënë kontribut çdo grupimi të ri apo grup drejtuesësh, grup deputetësh, të cilët vinë në fushat për të drejtuar fushatën, për të bërë pjesë e fushatës, por partia duhet të mbajë gjithmonë më shumë pjesën e saj kryesore. Forumet mbështetëse jashtëzakonisht të rëndësishme. Ne kemi tashmë jo vetëm traditën, jo vetëm forumin e gruas dhe forumin e rinor, po brenda këtyre grupeve mbështetëse ne duhet thithim gjithmonë më shumë element 3,
të cilët në base nuk duan të jenë pjesë e forumit rinor, po e duan shumë Edi Ramën, e duan shumë çfarë bën kryetari i bashkisë, duan shumë çfarë bën qeverisja. Duan mbështesin, duan dom pjesë aktive. Ne nuk mund të jemi vetëm te forumi i gruas klasik. Forumi i gruas do të jetë një tryezë e hapur për gra të cilat mbështesin shoqërinë civile, mbështesin mbrojtjen e mjedisit, mbështesin mbrojtjen e specifike të sa fushave të caktuara. Prandaj kemi shumë nevojë që sekretarët përkatës të marrin detyra për ta hapur territorin dhe për të qenë në këto forumet e tyre gjithmonë më shumë përfaqësues të zërit, të sa më shumë mbështetësve progresistëve që në territorin tonë nuk është e thënë që të jenë vetëm anëtar të Partisë Socialiste. Detyra e gjashtë ose shtylla e gjashtë e platformës sonë që duhet punojmë fort është në mënyrë digitalizimit dhe përhapje mesazhit politik. E kemi thënë shpesh që duhet që gjithmonë më shumë të kemi mesazh politik tek familja jonë socialiste, tek socialistët në radhë parë, tek ata që janë propagandusit më të thellë të atyre çfarë bëjmë ne në qeverisjen tonë. Dhe duke përdorur gjithmonë më shumë rrjetet sociale, të mirat që afrojnë sistemet, të mirat që afrojnë digitalizimi, të mirat që afrojnë teknologjia të cilën e kemi gjithmonë, ne duhet fillojmë gjithmonë më shumë të mendojmë më shumë politikisht. Dhe për këtë sekretarët përkatës, sekretarët digitalizimit dhe sekretarja e programit, për të pasur mundësinë që të shpërhapim mesazhin politik. Pse jemi bashkë? Pse jemi Partia Socialiste? Pse lëvizjet tona, qeverisja jonë, çfarë bën për të mirën e qytetarëve? Ne duhet kemi sistem tonin për të përhapur këtë mesazh, për të afruar atë të votuesit tan, për të afruar atë të mbështetësit tan dhe për të përgatitur gjithmonë më shumë që Partia Socialiste e Shqipërisë të flasë me një zë, të ketë qartë pozitivitetin e veprimeve të ndryshme që bëhen në qeverisjen tonë dhe për këtë përgatitje të jenë të gjithë të përgatitur dhe të menaxhuar në mënyrë efikase. Dhe e shtata, por jo nga parëndësia, është mbështetja që duhet i japim qeverisjes sonë dhe asaj çfarë Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, do të paraqisin në kongres, vizionin e vitit 2030. Ku duam ta çojmë Shqipërinë në vitin 2030? Ne duhet ta përgatisim dhe Partinë Socialiste për të qenë një parti socialiste europiane shqiptare në vitin 2030. Me parimet e një partie europiane, me standardet e një partie europiane, e futur në networkun e partive progresiste të majta të Evropës dhe të rajonit, një parti lider e partive të majta në rajon, një parti lider e partive shqiptare në rajon, një parti e cila gjithmonë më shumë punon për emigrantët, për këta vlezër dhe motra që i kemi kaq shumë në zonat pranë nesh, dhe që vota e tyre gjithmonë më shumë po vjet në vëmendje dhe kontributi i tyre për Shqipërinë, por edhe për Partinë Socialiste, duhet marrë gjithmonë në më shumë rigorozitet dhe vëmendje specifike. Pra, këto janë 7 shtyllat në cilën ne do paraqisim në Kongresin e ardhshëm, për cilën do të kërkojmë mbështetje nga gjithë antarësia e Kongresit që jeni ju. Dhe për herë të parë mbase kur të ngrini dorën në Kongres, do keni një mendim të qartë se çfarë ne duam bëjmë. Por nga ajo ditë, nga dita mbas Kongresit, do duam shumë që të gjithë ne, përveç detyrave tona, të jemi shumë të angazhuar në këtë punë partiake, të jemi të gjithë bashkë për të bërë detyrat një nga një, të monitorojmë, të kontrollojmë njëri tjetrin dhe të përgatisim Partinë Socialiste jo vetëm për fitoren e vitit 2025, por për çdo fitore që do të vinë në radhë, derisa të sigurojmë fitoren e Edi Ramës në vitin 2030. Faleminderit. Mirëmbrëma. Shumë faleminderit. E falenderoj kryetarin e partisë dhe sekretarin e përgjithshëm që këtë tur të takimeve të asambleve të zgjeruara zgjodhën ta fillojnë me 6 asamblet e qarkut fier, edhe si një vlerësim për ato që çfarë përfaqëson fieri në rezultatet elektorale dhe në mbështetjen që fieri i jep gjithmonë Partisë Socialiste. Gjerastin
duke qenë se ky është takimi i parë i zjeruar pas festave të fitores 14 majit, të falenderoj gjithë strukturën e Partisë Socialiste, të Fierit, Lushnjës, të Mallakastrës, të Roskovecit, Divjakës dhe Patosit, për rezultatet shumë të mira, qoftë për sa i përket kandidatëve, por qoftë ajo që besoj që më dha të drejtë, teksa ndonjëherë mund të kem ngritur edhe zërin brenda mbledhjeve tona, që lidhej me rezultatin e forcës së son politike në zgjedhjet për këshillat bashkiak. Kemi marrë në 2023, në 14 maj, një ndër rezultatet më të mira historike për sa i përket antarëve të këshillave bashkiak. Duke garantuar në një pjesë bashkive për te 2/3 të antarëve të këshillit. Por, dashur motra e vëllezër, rezultati 14 majit, si kurse e thot shpesh kryetari ynë, duhet lexuar me kujdes, me vëmendje të veçantë, dhe e vërteta është që prej shtatorit e kemi nisur një analizë e cila duhet vazhdoj të zbresi në çdo organizatë, në çdo cep të territorit, dhe platforma që sapo prezantoi në mënyrë përmbledhëse sekretari i përgjithshëm është një platformë që buron nga një konsultim që ne zhvilluam gjatë gjithë muajit tetor, jo vetëm këtu në Fier, në takimin që patëm me sekretarin e përgjithshëm, por në gjithë territorin. Dhe tani më unë do të thoja që kemi një ide, kemi një plan se si duam ne të duket Partia Socialiste 2030. Pra nëse qeveria, kryeministri kanë tashmë një plan se si duam ne të jetë Shqipëria në vitin 2030, detyra e Blendit, por edhe gjithë antarëve të kryesisë partisë, të sekretariatit mbi gjitha, është si do të jetë Partia Socialiste në vitin 2030. Kjo parti që kemi sot nga 12 qershor 1991-shit na ka sjell deri këtu. Nga 11 tetori i 2005-s kur kryetari Edi Rama mori drejtimin e partisë, kjo parti na ka dhënë 8 në 9 përballje elektorale fitore. Por teknologjia ecën, Shqipëria ndryshon dita ditës, falë qeverisje son, sepse besoj që nuk ka asë një edhe demokrati më i pa epur, jo i Fierit, po i gjithë Shqipëris e shesë sot ndryshimin. Për ne këtu brënda për brënda asambles tonë është diskutimi i cili fillon në Kongres, nuk mbaron në Kongres, që t'jemi të qartë, pra në Kongres fillon një strategji e cila do të na gjej gjithve në punë, do harxojmë më pak kohë se vitet e tjera me baklavan dhe gjelljen e detit këtë vit, dhe në janar, pas kongresit 8-10-orit, duhet të çelim tërsisht një fazë të re, siç e tha sekretari i përgjithshëm, këtu në Fier, në Lushnje, në Mallakastër, në Divjak, në Patos, në Roskovec, për t'i hapur dyert e partisë. Mjaft më dyert tona të mbyllura, shumë konservator, pse po vjen ky, mos ta merr vendin, këtë gjë duhet ta sqarojmë një herë për gjithmonë dhe për t'i dhënë Partisë Socialiste diçka që ndoshta nuk e kemi bërë si duhet. Nuk po zgjatem për këtë sepse do na mjaftojnë diskutimet e kongresit dhe kjo fazë para përgatitore ishte e mirëpritur, dhe ndërkohë që secili duhet bëhet gati për energjitë reja që ndizen më 8 dhjetor dhe përfundojnë në përballjen e ardhshme elektorale në zgjedhjet e përgjithshme, ku Partia Socialiste duhet marri fitoren e 9 elektorale në përballje me kundërshtarët tanë. Mloni, tashmë
edhe si antari qeverisë kryeministrit Rama, të them dy fjalë për atë që korespondoi të jetë në këtë fazë që lidhet me buxhetin e vitit 2024. Tani, ju them drejtën, dua që çdo socialist, çdo mbështetës i Partisë Socialiste duhet jetë shumë krenar që kemi arritur një kohë shkurtër nga viti 2013, ku gjetëm një buxhet me më të vogël se 3 miliard euro dhe buxheti vitit 2024 të jetë një buxhet 7 miliard euro. Jo këtu me komshin tanë, po nuk gjej dot, t'ju them drejtën, një vend tjetër që të ketë pasur këtë hap kaq të madh. Dhe për ta bërë ose për ta shpjeguar buxhetin e 11 të qeverisë son, duhet të them vetëm një shifër që është domethënëse. Ky është një buxhet i madh ku 1/3 e këtij buxheti e ze paketa sociale, mbështetja sociale për shtresat në nevojë. Dhe ky është buxhet socialist. 400 milion euro nga ky buxhet shkojnë për rritjen e pagave. E mbani mend kur ne ishim në fushat për zgjedhjet vendore në pranverën e këtij viti, kundërshtarët tanë thonin ku do t'i gjejnë këta parat që do t'a bëjnë pagën mesatare në shtet 900 euro. 400 milion euro janë në buxhet të planifikuara për të siguruar që në mesin e vitit që vjen ne të kemi siguruar rritjen e pagave për arsimin, shëndetësinë, sigurinë dhe institucionet e tjera publike për të shkuar këtij objektivi dhe për ta realizuar këtë objektiv. Dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Qargu fjerë është qarg bujësor. Edhe në aktin normativ që sa po votuam në kushte pak të vështira, por që nuk na bën përshtypje dje, edhe në buxhetin që do votojmë, duhet ju garantoj që bujësia vazhdon të marri një vëmendje dhe një mbështetje të konsiderueshme në buxhet. Do të kemi plot investime në bujësinë e qargut ton për infrastrukturën e bujësisë gjatë ditit të ardhshëm, dhe po ashtu duhet ju them që projektet e rëndësishme, qoftë faza e tretë e gjanicës në Fierë, qoftë projektet e tjera të rëndësishme infrastrukturore që nuk duhet hy, sepse do kemi plot mundësi për të diskutuar, për të sill detin më afër me Fierin, për të investuar në infrastrukturën rrugore, kemi qenë sot me kryeministrin në disa projekte që askush nuk i imagjinonte dot para 10 vitesh. Unaza e Lushnjës, proi Lushnjës po mbaron, kemi investime të rëndësishme në Mallakastër, kemi investime të rëndësishme të planifikuara vitin e ardhshëm në Roskovec, në Patos, në Divjak, dhe prandaj dashur motra e vëllezër, ne këtu brenda për brenda kësaj mbledhje asambleje na duhet që të vijojmë ato detyra që preku sekretari përgjithshëm dhe natyrshëm, lejoni që në emrin tuaj ta falenderoj kryeministrin dhe po në emrin tuaj ta ftoj të marrë fjalën. Shumë faleminderit. Po flas ulur si ju që ta bëjmë pak më në formë bisede, se fjalimet i bëjnë shokët e mëdhenjë partisë. Nisëm këtë cikël takimesh të asambleve të zgjeruara për t'i paraprirë kongresit të partisë në fillim të muajit dhjetor, qoftë për të diskutuar çështje që lidhen me nevojën e organizimit
të partis, çka e kemi bërë gjithmon pas çdo fitore e në zgjedhje, dhe çka do të bëjmë përsëri duke marrë në konsiderat të gjitha gjërat që nuk kanë shkuar si duhet, po duke marrë në konsiderat edhe nevojën që të jemi përsëri e përsëri e përsëri, tre hapa përpara të gjithë kundështarëve tanë, qoftë edhe për të diskutuar lidhur me situatën aktuale të vendit, në aspektin ekonomik, por edhe në aspekte tjera, duke filluar nga të pasurit e vedijes se sot ne po shohim një pjesë të atyre rezultateve për cilat kemi punuar me ngulm për një kohë jo të shkurtër. Sot mora të dhënat e tetorit për turizmin. Jemi në tetor. Dhe krahasimisht me tetorin e vitit shkuar, numri i turistëve që kanë hyrë në Shqipëri është rritur me mbi 80%. Tetorin e shkuar kanë qenë 365.000 turistë, këtë tetor 691.000 turistë. Dhe nga janari në tetor, ne kemi prekur, ose pothuajse prekur për disa mira akoma, numrin e 9 milion turistëve në Shqipëri. Për qënë sakt është 8.92, po gjithsesi është një shifër e cila do të ishte pa imagjinueshme deri disa vite më parë. Dhe mos harojmë asnjëherë, sepse nga një herë kur ne flasim për turizëm, kur flasim për rritjen e numrit turistëve, ka disa që mendojnë që kjo është diçka që nuk ka lidhje me jetën e tyre të përditshme. Në fakt, ajo që po ndodh sot është që turizmi po kthehet në një industri dhe nga ana tjetër turizmi është eksporti më i madh. Sepse nuk është se ata turistë që vinë rrinë në ajër. Ata turistë që vinë do të thotë njëkohësisht që rrisin në mënyrë eksponenciale konsumin. Rrisin në mënyrë eksponenciale kërkesën për shërbime, kërkesën për prodhime. Dhe pa tjetër rrisin në mënyrë shumë të ndjeshme të ardhurat në ekonomi, për ekonomin kombëtare dhe për ekonomin familjare. E nisa këtu, sepse besoj që turizmi dhe rritja e tij eksponenciale, që do të vazhdoj vit pas viti, është pamja më e prekshme konkrete e asaj që kemi bërë për Shqipërinë dhe asaj që i ka ndodhur Shqipërisë falë gjithë punës sonë përbashkët. Shqipëria sot është një vend tjetër në sytë e atyre që deri dje asë nuk e imaginonin që ta shikonin si një prej destinacioneve më tërheqëse turistike. Dhe kjo nuk lidhet thjesht vetëm me bukuritë magjepse që ka Shqipëria, nuk diskutohet, por lidhet
me faktin që puna jon ka bërë që ato bukuri magjepse të fillojnë të vijnë në dispozicion të njerëzve, të fillojnë të vijnë në dispozicion të ekonomisë, të fillojnë të vijnë në punë si burimet ardhurash për familjet tona. Sot ishim në kantierin e rrugës së Bylisit, rrugës re. Po ashtu dhe në një kantier tjetër, një rrugë që lidh faktikisht Fierin Mallakastrën dhe Lumin e Vlorës. Këto rrugë nuk janë thjesht lehtësim i trafikut, i lëvizjes për njerëzit që bajnojnë aty. Po janë rrugë që i shtohen kapaciteteve tona të industrisë turistike. Ka pasur një rritje të madhe edhe në numrin e vizitorëve në parqet tona arkeologjike. Ne këtu kemi tre nga parqet më të rëndësishme arkeologjike të vendit, që janë një destinacion i kërkuar nga turistët, por me këto investime, jo vetëm që do të rritet numri i vizitorëve, por krijohen mundësi që të rrisim agroturizmin, të çlirojmë potenciale të reja në funksion të ekonomisë. Bukuritë e Shqipërisë aty kanë qenë gjithmonë. Por që ato bukuri të kthehen në ekonomi, duhet që ne të bëjmë, njerëzit të bëjnë, ato që ne kemi bërë pjesërisht dhe që do vazhdojmë të bëjmë, për të arritur që gjithmonë më shumë çdo familje shqiptare përmes ciklit të ekonomisë kombëtare dhe pastaj shumë familje shqiptare përmes shfrytëzimit të drejtë për drejtë të këtyre bukurive të rrisin ekonominë e tyre. Të përfitojnë nga kjo pasuri magjepse që ka Shqipëria. Dhe po ta shikojmë të zbërthyer se çfarë qëndron mbrapa kësaj pamje të parë konkrete të prekshme të transformimit të Shqipërisë në syt e botës. Janë njësër politikash që janë vënë në zbatim. Unë e di që nuk është shumë e argëtuese apo nuk është shumë tërheqëse të dëgjosh shifra. Por duke qenë se kjo është një mbledhje, do të dëshiroja thjesht të rreshtoja disa shifra që janë të rëndësishme, disa të dhëna që janë të rëndësishme për të pasur parasysh se Shqipëria sot është gjithmonë më atraktive dhe gjithmonë më e respektuar, jo sepse ka një pamje të bukur, por sepse pas asaj pamje të bukur ka ndodhur shumë gjëra të rëndësishme. Fondi Monetar Ndërkombëtar në misionin e vetë fundit theksoi se Shqipëria sot ka një nga ekonomitë më rezistente në rajon. Të kesh një ekonomi rezistente sot brenda natyrisht kapacitetit që ke, nuk është diçka që e kanë të gjithë. Sepse ju e dini shumë mirë sa gjëra kanë ndodhur në botë edhe i kanë prekur të gjitha ekonomitë. Agjencia e vlerësimit të shteteve, Standard & Poor's,
bëri pas 7 vjetësh një tjetër rritje të rëndësishme në vlerësimin e Shqipërisë, duke e kaluar nga vlerësimi B plus stabil në vlerësimin B plus me perspektivë pozitive. Dhe nëse ne do të vazhdojmë të ecim përpara si deri tani me uljen e borxhit, që do flas pak më poshtë, dhe me çelje negociatave, ne bëhemi një shtet që mund të marrë së shpejti vlerësimin dhe të kalojë në 2B. E kemi përsëritur gjithmonë, po duhet përsëritur gjithmonë, sepse është shumë e rëndësishme që disa gjërat mos hiqen nga arsyetimi për të kuptuar se çfarë kemi bërë dhe deri ku ka qenë kufiri i mundësive dhe çfarë mund të bëjmë më tutje. Kemi pasur goditje të forta të një pasnjëshme që nga tërmeti tek pandemia. Dhe ndryshe nga vendet e tjera rreth e rrotull, që janë vende anëtare të Bashkimit Evropian, ne edhe 5 vendet e Ballkanit Perëndimor, që nuk jemi vende anëtare të Bashkimit Evropian, nuk kemi pasur mbështetje financiare ekstra nga Bashkimi Evropian, ose më saktë mbështetje të konsiderueshme, se kemi pasur disa gjëra që jemi falendërues, po që krahasimisht me fshinjët që janë Bashkimi Evropian, janë të papërfillshme. Dhe borxhi ynë shkoi deri në 75%. Sot që flasim me buxhetin e vitit 2024, ne jemi pothuajse në 60%. Pra kemi një ulje me 15% të borxhit. Dhe projeksioni ynë është që vitin e ardhshëm, nëse në larkqofës të ndodhi në gjë tjetër, ne do të zbresim 9-60%. Kemi njëkohësisht bërë diçka shumë të rëndësishme për gjithë njerëzit, sepse ndërkohë që çmimi i energjisë u rrit në mënyrë të frikshme për gjithë, jo për ne vetëm, asgjë nga kjo rritje e frikshme e çmimit energjisë në tregun ndërkombëtar, domethënë edhe në import, asgjë, asnjë qindark nuk është reflektuar në faturën e dritave të asnjë familje shqiptare. Sepse kemi vënë në dispozicion një volum të konsiderueshëm lekësh për të mbështetur çdo familje duke e paguar nga arka e shtetit diferencën që vinte nga rritja e imponuar nga kriza. Dhe është e çuditshme që duke qenë se ka një informim për faktet, po ka edhe një propagandë kundër fakteve, shumë njerëz mendojnë dhe edhe e thonë që na shrit çmimi i energjisë. Nuk ka asnjë rritje të çmimit të energjisë. Mjafton që secili të shikojë faturën në shtëpi. Po ata që thonë na shrit çmimi janë ata që zakonisht as nuk pyesin fare në shtëpi se sa po paguhet. Inflacioni ka qenë një tjetër problem shumë i madh. Nuk e them unë, e thonë të gjithë dokumentat
e institucioneve ndërkombëtare. Shqipëria pati dhe ka sot inflacionin më të ulët në rajon, në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe ka inflacionin sot nën mesataren e Bashkimit Evropian. Aktualisht jemi nga shtatori 2023-shit me 4.1% dhe sipas Bankës së Shqipërisë vitin e ardhshëm inflacioni do të rikthehet në normalitetin e përpara krizës midis 2 dhe 4. Përpara pak ditësh Shqipëria doli nga lista gri e task forces veprimit financiar. Dhe doli nga lista gri me vlerësime të larta për gjithë punën e bërë. Lista gri është një listë ku futen vende të cilat kanë problematika me qarkullimin e parasë, me pastrimin e parasë, e kështu me radhë, por është një proces. Për shembull, doli Shqipëria nga lista gri, u fut në listën gri Kroacia dhe Bullgaria. Pra, nuk është fundi i botës të hysh në listën gri, por është shumë më mirë të mos jesh në listën gri, sepse kjo forcon shumë reputacionin e vendit, kjo rrit shumë besueshmërinë dhe njëkohësisht patjetër lehtëson shumë qarkullimin e parasë. Dhe këtu flasim për një vend që ka shumë ndërlidhje për shkak të shumë shqiptarëve që janë në emigracion dhe që dërgojnë para, që investojnë në Shqipëri, por edhe për shkak të kërkesës në rritje të investitorëve të huaj. Këto janë pak a shumë disa elementë të pamjes përgjithshme, e cila është pamja e një organizmi të shëndetshëm. Por të shëndetshëm, kur them të shëndetshëm, nuk po ju them dhe nuk i them askujt që gëzohuni se ekonomia është shumë mirë. Aq më tepër që për vetë natyrën e njeriu, shtoktu dhe shqiptarin, siç jemi ne, ekonomia nuk është dhe s'mund tjetë asnjëherë shumë mirë, po duhet jetë më mirë. Pra, është më mirë se çka qënë ndonjëherë, duhet bëhet më mirë se ç'është patjetër. Vim tani tek buxheti, sepse e gjitha kjo reflektohet pastaj konkretisht, se mund flasim ne me për shifra si këto që fola unë deri tani, po pastaj në fund fare çdo kujt i lindë drejt ato dakord me dakord, këto janë shumë të mira me sa duket, po unë s'po shoh gjë. E pra, vitin e ardhshëm ne do ta çojmë pagën mesatare 900 euro. Dhe mos harojmë një gjë tjetër, që sot një ndër faktet më kokforta për progresin për cilin po flas është kokforcia e lekut. Vërtet ne kemi çuar pagën minimale në 400.000 lekë. Vërtet. Dhe që krahasuar me më parë kur ishte 300.000 apo kur ishte 240.000 apo kur ishte 180.000 është më shumë. Por ama po të marrim në konsideratë me studimet që kanë bërë, me mundësitë që kanë bërë, mund të marrë 4.000-5.000 franga pagë në muaj. Por në fund të muajit nuk më mbetet asgjë. Midis të bërit një punë atje,
kuptohet në kushtet e tjerë tjerë. Dhe gjithsesi në fund muajt, prap s'më mbetet asgjë. Dhe kthimi këtu dhe parit mundësie për të bërë një punë që vërtet mund mos më mbetet prap asgjë në fund muajt. Por ama jetoj në vendin tim, ushtroj profesionin tim. Ka mundësi të jem pjesë e një momenti kur Shqipëria ka gjithmonë më shumë oportunitete, jam në dilemë. Se është shumë lehtë ta bësh llogarinë, kaq është rroga në Gjermani, kaq është rroga në Shqipëri. Po, patjetër. Por në ato dy pasqyra mungon se çfarë pastaj mbetet në fund atje dhe çfarë mbetet këtu, gjithmonë flasim për njerëzit që kanë një punë zakonshme. Nuk flasim për ata që bëjnë që kanë punëra që mund të jenë paga shumë të lartë. Flasim për nivelin e zakonshëm. Flasim për nivelin e punonjësve. Por nuk ja vetëm 400 milion euro për paga. Janë edhe 250 milion euro për pensionet, të cilat janë të shtrira në dy vite. Natyrisht që sa herë flitet për pensionet, kjo është një dhimbje për faktin që akoma nuk dalin llogaritë për të bërë një kërcim më të lartë. Sepse pensionet janë të lidhura drejt për drejt me sigurimet. Dhe në një vënd ku deri dje sigurimet shoqërore ishin një grop po aq e madhe sa ajo e Sudës, por e padukshme në sytë e njerëzve, është shumë e vështirë, është shumë e vështirë që të bësh atë që bën me pagën. Megjithatë, 400 milion euro janë vënë në dispozicion për pagat dhe 250 milion euro janë vënë në dispozicion për pensionet. Do me thënë, shikojeni tani se çfarë impakti kanë 400 milion euro e pagave tek ata që janë punë dhe çfarë impakti kanë 250 milion euro e pensionet. Një impakt shumë më të vogël sepse numri i individëve përfitues është shumë herë më i madh. Ama, kjo është arka. Dhe nga nga tjetër, buxheti ynë prej 7 miliardës, që është më shumë se dy fishi i buxhetit që kemi pasur kur ne kemi marrë detyrën. Më shumë se dy fishi. 33%, një tretën, e ka për mbrojtje sociale. Për kujdes social. Në këtë 33% nuk janë vetëm pensionet, por janë edhe ndihma ekonomike, pagesat e papunësis, asistencat sociale, janë ish për ndjekurit, janë ish për nëarët, janë edhe bebet. Bonusi i bebes. Që nga gjyshrit, dejtet për salindurit. Këtë shtrirje të mbështetjes dhe të kujdesit social, ky vend nuk e ka pasur asnjëherë më parë. Kjo është e vërteta. Pastaj ato diskutimet jenit majt, po sinit majt, se jenit djath, po se, këto ato pastaj janë muhabete. Fakti është që 33% e 7 miliard eurove shkojnë vetëm për mbrojtje. Për kujdes social, në buxhetin e 2024. Dhe mos harojmë që jemi një vendi NATO-s, kemi detyrimet e marra si antar të NATO-s, dhe për herë të parë, Shqipëria ka 2% buxhetit për ushtrinë. Që do thotë, 2% është kriteri që përmbush detyrimin ndaj NATO-s. Ka vende shumë më të forta se sa ne, që mbase tani
do të jenë tek 2%, po s'kanë qenë dhe 2%. Natyrisht, kjo është proporcion. Por ama, në proporcionin e buxhetit ton, kjo është një detyrim që Shqipëria sot e ka të plotësuar. Kjo është buxheti paga shumë dhe diçka tjetër, asnjë taks nuk do të rritet, asnjë. Jemi vetëm vend në rajon që ka biznesin e vogël me zero tax, zero. Se ka asnjëri. Dhe zero të vëshë. Se ka asnjëri. Dhe ndërko, jemi duke diskutuar dhe mbase do të arrim deri në fund që edhe nivelin e taksës mbi pagën, nivelin e lartë të taksës, për nivelin e lartë të taksës mbi pagën, të bëjmë një rishikim që nga rritja e pagave në nivelin e lartë, dhe kur them nivelin e lartë, kam parasysh që deri dje kishim 1 milionshin si nivel lartë. Sot nuk është 1 milionshin nivel i lartë. Kështu që edhe aty do të mundohemi të bëjmë një zbutje në mënyrë që të mbetet më shumë për familjet, të mbetet më shumë për ata që marrin pagën. Po thënë gjitha këto, vim tek gjërat që janë për të bërë. Se gjërat që janë për të bërë janë më shumë se sa këto që kemi bërë. Dhe tek gjërat që janë për të bërë, që të mos zgjatem në shumë gjëra, dua të them shkurtimisht disa për tyre. E para që ne të bëjmë atë kapërcim historik që kemi marrë përsipër. Dhe që ta kemi Shqipërinë e 2030-s, një vend kampion absolut në këtë rajon për turizmin, për eksportet bujësore, për digitalizimin, pra modernizimin teknologjik, ne duhet me pa tjetër të kuptojmë, dhe këtë duhet të kuptojmë jo thjesht intelektualisht, po këtë duhet ta kuptojmë në veprimin e përditshëm që duhet të rrisim me shpejtësi, me vendosmëri kapacitetet njerëzore në arsimin profesional. Nuk mundet dot ne të jemi kampion në këtë rajon që jemi të rrethuar nga vende që luajnë në Champions League. Asnjë nga vendet e rajonit tonë nuk luan në kategorinë e tretë siç luante Shqipëria deri 10 vite më parë. Luajnë në Champions League, gjithë. Ju i dini kush janë. Dhe që të konkurosh me ata, duhet jo thjesht t'i ofrosh siguri, t'i ofrosh bukuritë e natyrës, t'i ofrosh ushqim të mirë, por duhet që t'i shërbesh me cilësi. Dhe mungesa e specialistëve, mungesa e njerëzve të zanatit në të gjithë spektrin e industrisë turizmit, po dhe në shumë, në gjithë sektorët e tjerë, është alarmante. Dhe është e kotë, është pa lidhje. Dhe këtë ja them të gjithë prindërve që kanë fëmijë në shkollë, që shkojnë në gjimnaz me 5, me 6, me 7, dhe që rrinë atje këmbgulin për t'i çuar në universitet, që të humbasin kohën, të humbasin atë që investojnë për t'i dhënë fëmijës një rrugë
e cila me shumë gjas nuk do e nxjerr asgjë kundi, në vend se me njëherë ai fëmijë që mbase nuk është shumë i prirur për shkenca, të marri një zanat dhe mund tjetë shumë i prirur për zanatin, dhe nga zanati mund të krijojë dhe biznes në vetë, dhe mund të bëhet si përmarrës një kompanie shërbimi si pas zanatit vetë, elektricistës, hidraulikës, numrojnë i gjitha sa ka, dhe të jeti zoti vetës dhe të fitoj nga puna e vetë, në vënd se të vi vërdal, qofte dhe poja doli të futën në universitet me një diplom që nuk i pi uja zikundi. Dhe kjo është një ndryshim i madh që duhet bërë tani, jo mbas 5 vjetër, tani. Duke filluar që këtë vit, ne kemi nisur një proces sensibilizimi me shkollat, me familjet, por e shfrytëzoj këtë rast për t'ju thënë prindërve të këtyre fëmijëve. Jepuni fëmijëve një zanat. Shqipëria, kur ata fëmijë të dalin në jetë, dhe po flas mbas 20 vjetë, po flas mbas 5 vjetësh, 6 vjetësh, Shqipëria do të jetë vendi që do të ketë shumë kërkesë, shumë fare kërkesë dhe do ketë punë. Pastaj kush është më i zoti, mund të bëjë më shumë. Po kjo është baza. Dhe kjo është baza, po ju them, kudo sot. Kudo sot, koha kur shkoje në Europë dhe merje një pak që tjetë dhe mundësi të bëje njëmi gjëra, ka mbaruar në Europë. Nuk është më. Këtë mund të dëshmojnë gjitha ta që janë në migracion. Nuk është më. Sot, ata që jetojnë me një punë, me një zanat në Europë, duan e kanë të pamundur bëjnë një tjetër përveç se të arrinë fundin e muajit, çojnë fëmijët në shkollë dhe këtu mbaron filmi. Po shikoja një kronik një ditë me një djalë që kishte ardhur nga Gramshi, nuk e di nga kishte ardhur, në Tiranë, kishte një punë dhe thoshte nuk blej dot shtëpi. Po nëse ma gjeni mua një djalë në Gjermani, Gjerman, jo shqiptar, Gjerman, në Britani, Anglez, jo shqiptar, në Francë, Francez, jo shqiptar, që bënd një të punë dhe e blend do të një shpi, atere, jam unë gabim, nuk ekziston. Ky është një problem sot i gjithë Europë. Dhe mos haroni dhe gjë tjetër, mos harojmë dhe gjë tjetër. Sot, Shqipëria është një nga vendet më të sigurta. Një nga gjërat që të gjithë huaj që vinë Shqipëri thonë, është këtu del natën dhe s'ke frikë. Dhe e thonë njerëz që vinë nga Londra, që vinë nga Parisi, që vinë nga Roma, flisja dje me Elsa Lilën se bëm një podcast, do shfaqet çik më vonë. Edhe Elsa Lila thoshte unë që të dal nga shtëpia natën, duhet të jem shoqëruar. Dhe banoj në qendër të Romës, jo në periferi. Dhe kjo është e vërteta. E kjo është e vërteta. Dhe që mos shkoj më tutje dhe të them që në Gjermani, kur mbaron punën atje dhe je shqiptar dhe punon shumë më rëndë se këtu nuk diskutohet. Dhe pa tjetër që ke siguruar atë jetën mujore të familjes tënde, asë kjo nuk diskutohet, nuk ka shansë të gjesh dikë që t'u lesh të pish kafe, të bësh mua bete dhe të... Ska shansë, kurse këtu kjo është e garantuar, bërë. Pjesë e jetës është edhe kjo. Është garantuar. Por ajo që duhet kuptuar sot dhe duhet parë si investim për nesër, jo për nesër në të ardhmen, për nesër nga familjet,
është në vënd se ti thonë fëmijëve ikni, ikni se s'bëhet ky vend, ikni se ik, t'ju thonë merrni një zanat tani, këtu, merrni një zanat, dhe kur ju ta keni marrë zanatin, është e sigurt 1000%, jo 100%, që për ju do ketë një punë dhe do ketë një punë të mirë paguar. Sepse nëse ne kemi arritur sot të mendojmë që mund të kapim, mund t'i afrohemi 10 milion turistëve në vjetor, se 9-ën e kemi që tani, po mund t'i afrohemi 10-ës, do të thotë që vitin e ardhshëm do të kemi më shumë. Çfarë janë këto? Këto janë nevoja të një grupi komplet të ri konsumatorësh. Nevoja për shërbime. Dhe nëse sot në Shqipëri është gjithmonë më e qartë që ka filluar kërkesa në rritje e të huajve për të blerë shtëpi. Mjafton të shkoni pyesni te lungomarja Vlorës që deri dje nuk mund të kalojë natën se humbje në një grop ose gjeje shtëpinë me të pyetur se s'kishte drita. Se sa janë të huajt që kanë blerë dhe vazhdojnë blerë apartamente, është diçka që do të vazhdojë në rritje. Atëherë gjitha këto kanë nevojë për një shoqëri që është në gjendje të shërbejë dhe të fitojë përmes shërbimit. E dyta është nevoja për të forcuar më tej arsimin dhe për të forcuar në radhë parë. Po për të forcuar sidomos universitetet. Universitetet tona kanë një nevojë të madhe të shfrytëzojnë në mënyrë më të përgjeshme autonominë. Kini parasysh, ne kemi rritur pagat. Për para pak javësh, kërkonin, me drejtë, që pas rritjes pagave për pedagogët, të rriteshin pagat dhe për personelin mbështetës. Tani, numri studentëve nuk ka ndryshuar, madje ka pasur një rënje. Numri pedagogëve nuk ka ndryshuar. Është dyfishuar numri i personelit mbështetës. Tani, ç'a është kjo? Ky për mua është abuzim me autonominë. Nuk është autonomi. Merr njerëz në punë atje dhe shto personel mbështetës, ndërkohë që numri i studentëve nuk e ke të rritur. Volumin e punës që bën nuk e ke të rritur. Për çfarë e shton? Kemi hapur një proces për ndërkombëtarizimin e universiteteve që po ecën. Dhe do të kemi gjithmonë më shumë mundësi që dhe për ata që shkojnë në universitet dhe që janë të mirë, të kenë këtu mundësinë që të studiojnë pa ikur jashtë shtetit në universitete që kanë diploma të njësuara. Dhe kjo është një tjetër gjë që duhet ta nxisim edhe duhet ta arrijmë për Shqipërinë e 2030-s. Si derë të hapur. Autonomia spitalore. Fjeri ka i spital që ju e dini më mirë, ose keni dëgjuar se ju jeni në asamblejën zgjuar për socialiste, ju s'keni nevojë për mjek, se jeni të fort. Vetëm kur rini gjatë në kryet të Partisë Socialiste dhe keni të bëni me ata që kemi për balë të del zora qore, po për ndryshe, gjërat janë në regu. Tani, në spitalin e Fjerit ka filluar pilotimi autonomisë spitalore, që dhe ashtrim dhe duhet pa tjetë dhe ashtrim në këtë periud drejt Shqipërisë 2030 në gjitha spitalet në mënyrë që a të rritet cilësia e shërbimit, por b të bjerë në mënyrë drastike infeksioni i korrupsionit, i bakshishit. Tjetra është digitalizimi, ju jeni gjithë përdorus të
i Albanias kur ju duhet. Është një proces që është shtrirë në shumë sektorë dhe ne tani po hymë në një rrugë akoma më të avancuar me programe të reja të inteligjencës artificiale, cila do të bëjnë shërbime të mëdha për vendin. Shërbime shumë të mëdha për vendin. Dhe kjo do të na japi mundësinë që krahasimisht me rritjen në ato drejtime që fola, të rrisim një kapacitet në Shqipëri që tjeti kapacitet që dikon drejt për drejt në rritjen ekonomike, se në fund të ditës është ekonomia. Dhe e fundit është rendi dhe drejtësia. Tek rendi, jemi në shifra jashtëzakonisht pozitive. Vazhdimisht kemi pasur rënje të kriminalitetit, gjysmën e numrit të vrasjeve krahasuar me vitin e kaluar që ka qenë viti më i mirë. Dhe jemi vendi me numrin më të ulët të vjedhjeve të shtëpive në Europë. Në Europë, këtë të Europës nuk e them unë. Dhe e kam thënë një herë, mbas e keni dëgjuar, po unë kam qef ta përsërisë këtu sot, që më erdhën ca miq nga Anglia, tuaj, anglez, britanik, gjatë kohës verës, turist. Edhe më thanë, jemi mahnitur se po shikonim për Shqipërinë edhe gjetëm që kemi numrin më të ulët vjedhjeve. Edhe njëri nga ata ishte gazetar. E tha, është çuditshme, tha. Pyeta 2-3 njerëz këtu, merri me mend ju, e merri me mend se kë ka pyetur. Edhe i thash ta, ore, po si ka mundësi që Shqipëria të ketë numrin më të ulët vjedhjeve në Europë? Edhe këta i kishin thënë, këta, njëri më saktë, i kishte thënë, po që të vjedhin në shtëpi këtu, aty të tapesh frigoriferin, s'ka asgjë. Ndërkohë që kur pyeta dikë tha në Britani, nga Ministria e Brendshme Britanike, tha, Britania e para, Anglia numri një në Europë për vjedhje. E tha, në kanal shqiptarët dhe po në vjedhin shpit. Pra ndaj është rritë numri se kanal shqiptarët. Këta këtu thoni, nuk videt se skeqa vjedh, ata thonë videt se janë shqiptarët. Por, kjo është fakt, në gjitha rast. Pra nivelli sigurisë Shqipëri është shumë i rritur. Tani, në lash për në fund, po nuk është në fund për garancia, është në fillim për garancia. Po thash ta filloj më mirë me turizmin dhe ta mbyll me drejtësinë. Është drejtësia. Dhe kur them drejtësia kam parasysh korrupsionin, kam parasysh krimin. Kemi për shkak të reformës në drejtësi, për shkak të punës që është bërë me forcat e rendit e me jemi sot në një fazë revanshi të rëndësishëm ndaj krimit organizuar. Dhe kjo nuk është diçka që bëhet se do ta bësh ti edhe e bën. Kjo është diçka që kërkon shumë kohë. Kërkon shumë durim. Kërkon shumë sofistikim, sepse krimi organizuar ishte i shtrirë këmbëkryq në të gjithë territorin. Sot është kurur në vatra të caktuara. Por me krijimin e SPAK-ut dhe me fokusimin tani të dyja palëve, se deri dje thuaj policia, policia, policia. Por aleati më i madh
i krimit organizuar në Shqipëri ka qenë prokuroria dhe gjykata. Nuk ka qenë policia. Dhe po të shikosh vetëm disa statistika thjeshta. Sa kriminel. Dhe nuk po flas për ata të organizuarit, ata të mëdhejt, po flas për kriminel vrasës. Për dhunus, sa prej tyre kanë rikryer vrasje, kanë rikryer përdhunime mbasi policia i ka arrestuar, i ka çuar në gjykatë dhe gjykatësit i ka nxjerr në sallë. E dini sa janë? Nuk janë as një, as dy, as shtatë, as dhjetë, as njëzet, as tridhjetë, janë qindra. Qindra. Dhe nga ana tjetër, vërtet ne kemi bërë hapa kundër krimit të organizuar, vimësisht, por kanë qenë hapa të cilat nuk na kanë dhënë pozicion revanshi. Na kanë dhënë një pozicion ekuilibri. Tani kemi hyrë në revansh. Shteti. Shteti. Jo qeveria. Qeveria ka Ministrinë e Brendshme, Ministria e Brendshme është përgjegjëse për punën e policisë, por në ndërkohë shteti ka shërbimin e vet informativ që është futur në një fazë komplet tjetër. Komplet tjetër. Edhe kundër krimit organizuar, edhe kundër korrupsionit. Por tani është edhe spaku. Prokuroria speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Dhe çfarë keni parë në periudhën e fundit me arrestime figurash profilesh të larta të krimit organizuar është vetëm fillimi i fundit. Që do thotë ka filluar fundi i pozicionit të, le të themi, privilegjuar të krimit organizuar në zonat caktuara të Shqipërisë. Do të jetë shumë e afërt koha, nuk flas për dekada, flas për një kohë të shkurtër kur të gjitha këto vatra do shuhen. Dhe të gjitha ata që i përkasin asaj bote dhe që do kenë kurajon të rrinë në Shqipëri se një pjesë ja kanë mbathur, do përfundojnë aty ku kanë filluar të shkojnë ata që janë provat e para të gjalla se si këtu s'ka asnjë kompromis me krimin organizuar dhe këtu këtë luftë që e kemi filluar dhe e kemi zhvilluar me 1001 vështirësira 10 vjet më parë do ta fitoj shteti. Dhe do ta fitoj pa kthim. Natyrisht krim nuk ka vend demokratik. Pa krim nuk ka vend demokratik ku mos ketë dhe struktura të krimit organizuar, se zhdukja finale përfundimtare e krimit është diçka që s'ka arrit asnjë vend në botë. Por ama, një epokë gjatë të fortësh me statuse speciale në botën e krimit organizuar do mbyllet pa kthim. Dhe nëse krimit organizuar, për krimin organizuar përdoret botërisht shpreha bota e nënveshme, ata do kenë bishtat e tyre, do kenë jetën e tyre, po jo më mbi dhe, nënde. Mbi toka e Shqipërisë do të jetë e qytetarëve shqiptar. Pastaj lufta e shtetit me krimin organizuar do bëhet me mijën e nën tokës. Po jo nëpër mexhelise,
dhe jo deri edhe në për fonde publike. Kjo është mbase pak, për mua shumë, po është një nga gjërat më të sigurta. Dhe koha shumë shpejt do të flasë për këtë që po them, ndërkohë që për ditë, çdo javë, çdo muaj do të shikoni që veprimi ndaj krimit të organizuar do të jetë shëmbullor. Ndërsa, për sa i përket luftës kundër korrupsionit, unë nuk dua të shtoj ose të përsëris gjëra që i keni dëgjuar me dhjetra e dhjetra e ndoshta qindra herë. Dua të them pak gjëra. Këtu ka dy sipas meje pozicione të dallueshme në mexhelisin e debatit publik. Njëri pozicion është drejtësinë e re e Solli Amerika. Tjetri pozicion është s'ka drejtësi të re, po ka një skap që po na kap se e ka kapur Edi Rama. Të dyja këto janë të pavërteta. Janë pavërteta. Thjesht pavërteta. Pare të sa ditësh po bisedoja me Fatmir Xhafë, që për një kohë shumë gjatë ka qenë në tryezat qysh kur ishim në opozit, ku është diskutuar çështja e drejtësisë e reformës drejtësie. Dhe e solla emrin e Fatmirit këtu sepse ai ka një zakon të vjetër që mban shënime. Unë çdo, shikoni këtu, po mbajnë shënim njëri nga ata, po të ishte ai këtu, do ishte duke mbajnë shënime. Është zakon. Dhe më kujtoj, se më thoshte po shikoj, që ne këtë që bëm dhe po vazhdojmë të bëjmë me reformën drejtësi, e kemi nisur jo kur unë e kam përsëritur shpesh. Për programin e 2013. Po këtë ne e kemi nisur shumë kohë më parë, jo si bisedë, se si bisedë e kemi bërë, këtë e di, si do bëhet me drejtësinë, çfarë do bëjmë me drejtësinë. E kemi nisur shumë kohë më parë, kur në opozitë, ne i kemi propozuar qeverisë asaj kohe një pakt kombëtar për drejtësinë. Ka qenë dokument i propozuar nga Partia Socialiste. 2008. Në 2009 ne nuk arritëm dot të marrim fitoren. Na bëri mirë ajo se pastaj mësuam që të fitojmë dhe që vetëm të fitojmë, por 2008. Dhe pastaj, ne kemi shkruar programin për një rilindje shqiptare, që u bë programi unë elektoral i 2013-ës, dhe kemi në program, dhe kur kemi diskutuar programin në ato tryezat e programit, kishte nga ne plot që thoshin, po si mund ta vëmë program ne që do bëjmë reformën drejtësi kur ne s'kemi për të marrë 94 vota. Për nësë që të kemi fuqit në shënë kushtetutën. Apo 84 vota që të bëjmë ligje të veçanta. Ne do marrim shumicën, inshallah, po s'besoj se marrim 84 vota. Dhe unë i thosha, ne do a vëmë këtu dhe ne do a bëjmë. Se si
Se si do bëjmë, se si do bëhet, unë se kam Filxhanin ta shof dhe ata që shifshin Filxhan nuk i kishim më në parti, po do bëhet. Sepse i ka ardhur koha dhe ka ardhur në pikën që nuk mban më kjo punë. Dhe u bë. Dhe po ju them, jo Amerikanët, po gjithë forcët e NATO-s bashk, nuk e bënin dot këtë. E para sepse nuk është fare puna e tyre ta bëjnë këtë, në kuptimin që nuk angazhohen që hajde të bëjmë këtë. E dyta, askush besoheni këtë gjë, sepse kjo është një nga arsyet themelore për të qënë krenar, për të qënë krenar për këtë familje politike, për të qënë krenar për të qënit në këtë parti, në këtë fazë historike, është një nga më themelore. Nëse sot pandëshkushmëria nuk është më mit dhe gjithçkush është i ndëshkueshëm, kjo ndodh vetëm sepse ekziston Partia Socialiste e Shqipërisë. Askush tjetër. As ata që ishin, as ata që duan të jenë, askush nuk e kanë këtë kapacitet. Jo për ta menduar, por nuk e kanë këtë kapacitet shtetëbërës që ka Partia Socialiste në DNA-n e vetë, sepse që nga viti 1991 në Shqipëri ka pasur dy forca. Një forcë i ka shkatruar, një forcë i ka rindërtuar. Nuk ka pasur qytet. Partia Socialiste mund të ketë bërë gabime të mëdha. Se sa më i madh thjesht, edhe gabimet më të mëdha i bën. Se pashë Erjonin atje. Po të bëj unë njëtin gabim me Erjonin, gabimi im duket më i madh se Erjonit. Po ajde më tu të shri atje. Më duke si një grupë rinor që do një të futër një partijë. Dhe rria ti se ka aldhë në Juventusit. I kam thënë, tani ka ikur koha jonë si Juventus për këtë periudhë, për kompensojmë me fitore të rejatë Partisë Socialiste. Mirë, nga lartë se është me Juventusin e? Nuk ka asnjë forcë tjetër politike në Shqipëri. S'ka pasur, nuk ka dhe mbesoni nuk do ketë për një periudhë caktuar. Dot. Sepse ky është kapacitet shtetëbërës. Po thosha Partia Socialiste mund të ketë bërë dhe gabime të mëdha në momentin caktuar. Jo në kohën time. Po, në asnjë rast nuk mund t'i thuash që për shkak kun tënd, për shkak kësaj partie, Shqipërisë ndodhi një shkatrim. Në asnjë rast. S'ka një rast. Doni t'ja numërojmë shkatrimet partisë tjetër, nuk më ha mendja se ja vlen t'ju humbas kohë. Nuk më ha mendja se ja vlen t'ju humbas kohë. Partia Socialiste mund të ketë gjuajtur topin jashtë. Po huq nuk ka dalë njërë. Nuk ka dalë. Doni t'ja u them sa herë kanë dalë huq tjerët? Dhe sa herë tjerët do dalin huq? Dhe kur dalin huq, thonë, ne e bëm golin, po nuk na e quajtën. Pra, nuk është Amerika që bëri reformën drejtësi. Është Partia Socialiste që bëri reformën drejtësi dhe sigurisht
gjeti dhe pati për këtë reform një mbështetje masive të aleatëve strategjik, pa tjetër. A bëj dot reforma pa mbështetjen e tyre? Jo, nuk bëj. Edhe kjo është e vërtet. Por, tjetër është ta udhëheqësh reformën, tjetër është ta mbështesësh reformën. Dhe për ta udhëhequr një reformë në një vend, duhet vendi të ketë një forcë që ta udhëheqë. S'ka ndodhur ndonjëherë në histori që të vijë një vend tjetër dhe të bëjë udhëheqjen. Pastaj, mbështetja sigurisht që është e rëndësishme dhe në këtë rastin ton ishte shumë e rëndësishme. Se ne, sa do të zot që t'jemi, do e kishim pa mundur që t'i sildim në sallën e kuvendit gjitha ta kreshnikët që do i hapni luftë Amerikës, po nuk do e votoni në reformën drejtësi, që mbanin dorën lartë me kartonin jeshil dhe mbanin kokën poshtë, sikur ju ishin uitur pak pantallonat. Nuk do ndodhë. Shifni poshtë, sikur do duke i që... Por, po ka që pa vërtet është edhe tjetra që e kemi kapur ne drejtsin. E am kapur unë drejtsin, ne. Kjo, besoj, nuk ja vlen një shpjegim, sepse kjo është e qartë. Një forcë, një qeveri, një kryeministër që do të kapi drejtsinë, që do ta kapi drejtsinë. Për çfarë do ta kapi? Do ta kapi që mos t'ia kapin, mos i kapin askënd. Apo jo. Se ta kapësh drejtsinë, edhe pastaj të t'i kapin ata që duhen kapur, kjo s'është kapje drejtsisë. Kështu që o ke brenda vetes vesin ose vizionin dritë shkurtër që ti të rrish në karrige dhe ti kapësh gjitha dhe pastaj të rrish sa më gjatë në karrige, ose kohën që ti e ulur në karrigen ku të kanë vënë tjerët dhe fuqinë asaj karrige ta vësh në dispozicion për të bërë gjëra që mbeten për të gjithë. Dhe kjo reformë drejtësi dhe gjithë kjo që po ndodh është diçka që ka filluar sot, por do të mbetet për të gjithë dhe në vijimësi, sepse është e pakthyeshme. Nuk kthehet kjo. Nuk kthehet kjo. Nuk kthehet. Nuk kthehet. Natyrisht që jo të gjitha gjërat janë perfekt, duke diskutohet. Jo të gjitha gjërat janë, por kjo është rruga. Dhe kemi mësuar gjatë gjithë viteve që vizioni mund tjetë i plot, qëllimi mund tjetë krejti pastër, përpjekja mund tjetë krejti ndershme, por ama kjo është një rrugë ku nuk je vetëm. Ka pengesa, ka të papritura, ka ngjarje, ka forca, ka rrëzime, ka ringritje, ka kthesa, ka tatpjeta, ka tëpërpjeta, dhe njëta gjë është vlen edhe për drejtsinë. Ajo që ne duhet bëjmë, se po thosha për ato që duhet bëjmë, se jo për ato që kemi bërë në të rast, është ne duhet forcojmë kapacitetet e brendshme të pushtetit ekzekutiv për ta kontrolluar shumë më tepër dhe shumë më në qelizë veprimtarinë e pushtetit ekzekutiv në mënyrë që goditja e të keqes dhe në këtë rast e korrupsionit të mos jetë diçka ekskluzive e spaku. Ose po se kapi spaku, pastaj janë prokuroritë e tjera dhe ke prokuroritë e tjera, pastaj kush ja del, ja del. Se janë akoma shumë bishta të shkuarës. Por duhet ne t'i krijojmë kapacitetet tona të brendshme. Se nuk ka nevojë që të presim spakun apo të presim prokurorin për t'i vënë gishtin një
drejtusi të një institucioni që e ka marrë vesh gjithë lagja që e ka dorën e gjatë. Nuk ka. Dhe këtu, sigurisht që është roli institucioneve, por këtu ka një rol të vetin edhe Partia Socialiste. Si një forum qytetar, si funksion më vete i aktivitetit qytetar. Është shumë e rëndësishme. Po për këto do flasim më gjatë edhe gjatë sa periudhë dhe në kongres dhe do të veprojmë konkretisht. Ju falenderit shumë, donim thjesht bënim një pasqyrë të stërës. Edhe me që u ngritën disa, po ngrihem dhe unë, shumë falenderit.